Mashoranca pritet të miratoj një tjetër amnisti për dorëzimin vullnetar të armëve nga qytetarët. Nisma u diskutua në Komisionin e Sigurisë. Ne duhet të insistojmë si parlamentar për të bërë një amnisti tjetër për dorëzimin vullnetar të armëve, pasi rezultatet e amnistive të mëparshme thuajse kanë qenë inkurajuese. Dhe nëse mendoni po, zëja kryetare, në cilën mundësi, si mendoni ku mund të vendosim një amendament dhe një shtesë të tillë që të filloj edhe një amnisti tjetër për dorëzimin vullnetar duke bashkëpunuar dhe me autoritetet e pushtetit vendor. Policia e shtetit e ka mirëpritur këtë propozim, por ka kërkuar që amnistia të mos zbatohet gjatë pandemisë apo gjatë periudhës zgjedhore. Brenda së vitit 2021-2022, të mendohet të bëhet amnisti, duke parë kushte specifike, duke parë pak në retrospektivë, unë mendoj se ne vendion dhe të ketë zgjedhjet parlamentare në 25 prill të vitit të ardhshëm, dhe mendoj që kjo periudha disa mujore nuk është një periudhe përshtatshme për të zhvilluar një amnisti. Shqipëria deri tani ka zbatuar amnisti 6 mujore, 1 apo 2 vjeçare. Në amnistinë e fundit, atë të vitit 2017, u dorëzuan vetëm 1604 armë zjarri.